Ja ku jemi të bazojmë, ke takimet. Pse sondazhet jo çdo kush i beson, ëh? Ja, ke sondazhe më mirë. Takime në lagje. Mirë, ju mendoni që të gjithë ata që vinë në takime përkthehet në votë, sepse unë mund vi edhe nga kurioziteti, të dëgjoj ty, të dëgjoj dikë tjetër dhe të vendos pastaj. Zakonisht, në një vend si Shqipëria, ku ti po shkove në takim të vjen partia edhe të heqë ndihmën ekonomike për dritat e të heqë nga puna, unë besoj që këto foto po janë sondazhe më mirë, po janë 10 fishi i votave. Pra, ai që të vjen këtu ka 10 vota mbrapa, sepse ai ka thyr frikën. E ka thyr frikën që do dali publikisht në mbështetje tënde. Se takimet e tilla të mbushura janë edhe nga partitë e tjera. Ka diferencë, sepse partitë e tjera janë partitë të stabilizuara, me grupe interesi, me struktura. Kujt i referohesh ti? Të dyja, si PD-ja, si PS-ja, kanë struktura që i kanë ngritur, nuk po aludoj para 90-s, po them të paktën në 90-ën. Dhe një pjesë janë në punë, pra ata vinë si pjesë orarit punës aty, sepse merr telefon shefi, i ndan aktivitetin me kuadrate, edhe pastaj i verifikon, bën apelin. Pjesa tjetër e PD-ja ka struktura, që do thot ka kryetar seksioni, grup seksioni, sekretar grup seksioni, ka vetëm një databazë, do të ketë një 20.000 njerëz që mund të lëvizë ku të doj. Të cilët i ka mbajt me rroga, i ka mbajt me para publike kur ka qenë pushtet, kështu që mos krahasoni këta që janë njerëz të lirë, që ne as kemi mundësi të paguajmë, as nuk ju kemi bërë në nder se kemi qenë kurrë në pushtet, as nuk ju premtojmë ndonjë gjë sepse nuk kemi ky profil, me partitë të cilat kanë realitete të fabrikuara. Gjithsesi, se sa do të marrim, kjo do vendoset të dielën. Ne do ta shohim. Por unë besoj që nuk është jo realiste që të mendosh që të rinjt do marrin 15% votave, sepse 300.000 janë 15% votave. Unë po them, kudo që shkoj, hypi në taksi, në autobus, në dyqane, në zyrat e shtetit, shqiptarët janë lodh. Janë lodh me këtë qeveri, janë lodh që përballë kësaj qeverie të jetë një si Sali Berisha me çetën e vet, dhe po vuajnë faktin që prindrit po vdesin vetëm e po i gjenë mbas disa ditësh se nuk kanë një njeri që t'i çojë gotuj. Nuk e di se si mund votojnë akoma më për këta. Kështu që prandaj them të thuash që 50% do votojnë për të rinjt, më duket më shumë se realiste. Nuk më duket fare hiperbol. Megjithatë të dielën do e shohim. Me që përmenda këto pjesën e sondazheve, sepse ka shumë, për shembull nga opozita nuk priren ti besojnë, duke qenë se nuk i le verdis rezultati që del aty. Ju prireni ti besoni sondazheve? Jo, sondazhi është një fotografim i momentit. Është një metodë e vjetër për të gjetur, për të projektuar rezultatet zgjedhore. Dhe për forcat e reja, në përgjithësi, sondazhet i ulin në përqindje për arsye teknike. Sepse për shembull elektorati PD-PS është ka 34 vjet, është stabilizuar. Elektorati i forcave të reja është i pastabilizuar. Që do thotë shumë nga ata që votojnë për forcat e reja e kanë vendosur të votojnë për të rinj, por ndoshta jo akoma se për cilin. Kjo është pjesa e parë. E dyta, mund të mos i arrish t'i gjesh sepse një pjesë e mirë, të paktën për një smundhurje, janë shtresë mesme, të cilët janë në punë, nuk janë prirur që të përgjigjen në telefon, pra nuk kanë këtë kohën e lirë për të qenë disponibil për sondazhet. Ndërkohë, zakonisht ata janë elektorati gri, është të quajtur. Pikërisht, po çfarë ndodh me anketuesët? Unë jam marrë me këtë gjë si pedagog dhe si studios. Kur ti bën telefonata, ka një tendencë që të gjesh të moshuar, të cilët kanë më shumë kohë të lirë dhe janë më të prirur për të folur në telefon. Dhe këtu shpesh sondazhet kanë një bias, pra kanë një anshmëri në kampion. Kështu që ka disa votues janë dhe ata. Po, ka një mbi përfaqësim të tyre. Pra nëse të moshuarit përfaqësojnë 30% popullsisë, mund të përfundojnë duke përfaqësuar 60% të sondazhit, pra të anketuesit, të anketës. Pra le themi ti anketon 100 vet, 60 janë të moshuar. Dhe kjo ti deformon pak rezultatet se të mbi përfaqëson një pjesë të caktuar të shoqërisë. Jesi se nuk do ta bëj teknike. Ajo që do të them është që unë mendoj që ne jemi shumë më mirë se sondazhet. Pra nëse sondazhet ne na projektojnë diku ke 6 deri në 10% të votave, ne si koalicion, unë besoj që jemi ke ajo që thash pak më herët, Këtë e bazon vetëm tek takimet në terren? Po ai është sondazhi më i mirë. Do të thënë, keni parasysh nisma thurje është themeluar në 2021. 3 muaj më pas ne u futëm në zgjedhje. Dhe unë kam pas mundësi ta shoh
të bëj një lidhje midis reagimit të publikut, ndjeshmërisë popullore dhe votave. Ne kemi marrë pjesë në 2023-shin në Këshilla Bashkiake, ku fituan 5 këshilltarë. Dhe kjo është hera e tretë. Dhe unë nuk kam parë në këto 4 vite, po edhe në rolin që kam pasur si aktivist shoqëri civile, nuk kam parë kurrë një realitet si ky. Pra, një situatë si kjo, ku është pika e vlimit, ku shqiptarët më beso e kanë vendosur për ta ndryshuar klasën politike. Ju po bëni fushat në çdo cep të vendit? Apo Çdo, jeni të përqendruar në ne po bëjmë fushat qendrat urbane? jo vetëm në çdo cep të Shqipërisë, po edhe në diasporë. Por kemi ndarë rolet. Pra unë jam fokusuar, unë po drejtoj fushatën e Tiranës, të gjithë qarkut të Tiranës, Adriatiku me panon po lëvizin në rreth përqark Shqipërisë dhe takimin në diasporë kemi organizuar së bashku. Kur në Tiranë unë jam fokusuar pra ekipi që ne jemi fokusuar, kemi shkuar në fshatra, kemi shkuar në përlagje periferike, kemi shkuar në bashki të cilat janë pjesë e qarkut, si në rastin e Rogozhinës, Kavajës, Kamzës, Vorës e kështu me radhë. Për shembull, kategoria e punonjësve të administratës 1, që janë pjesë e rëndësishme, pse mendon ti se do të guxojnë këtë herë dhe në thonjza do të rrezikojnë vendin e punës, sepse ata e lidhin votën me vendin e tyre të punës? Duke votuar për nismën Shqipëria bëhet, për mua dhe për koalicionin ton, ata e mbrojnë vendin e punës. Ne duam të çojmë përpara 6 reforma. E para është që t'i ofrojmë stabilitet në punësit civil. Pra të depolitizojmë administratën publike. Çfarë thotë kjo? Do thotë që në punësit civil, nëse ka një mendim politik të ndryshëm nga e prori vet, nga ministri, nga shefi vet, të jetë i garantuar për sa kohë respekton ligjin. Pse nuk ndodh kjo sot? Ne kemi një ligj shumë të mirë për administratën publike, por e prorët e shkelim me 2 këmbët. E shkel ai. Ne s'kemi vuajtur ndonjëherë nga ligjet. Jo, ka një problem. E shkel e prori ligjin. Të heq nga puna. Shkon në gjykatë, e fiton gjyqin. Lekët i paguajmë ne si taksa pagues. Dhe ne paguajmë dëmi është 100 milion euro, që ne paguajmë për të kompensimet të vendimeve që se kemi marrë ne, po i kanë marrë ca e pror. Çfarë duam bëjmë ne? E hoqi nga puna ai e prori në punësin civil. Shkoi në gjyq, e fitoi gjyqin. Lekët ja marrësh nga xhepi e prorit, ministrit, drejtorit, shefit të burimeve njëzore, kushdo që ka firmos për një shkarkim të palishëm nga puna, që gjykata ka konstatuar që rikthimin ose kompensimin të jetë nga xhepi vet. Çfarë e bën kjo? Kjo i jep mbrojtje në punësit civil. Sa i kupton që nëse shefi vjen dhe i thotë do bësh share postimin, do bësh like, do bësh këtë, ai thotë shiko, e kam gjë në job description jo. Mirupafsh. Dhe drejtori ose e prori nuk guxon ta heqë nga puna ose ta kërcënojë me heqje nga puna, sepse do shkojë në gjyq edhe pastaj i bie të shesi makinën apo shtëpinë për të kompensuar në punësin e vet. Kështu që duke votuar për ne, administrata publike fiton jo vetëm lirinë, po fiton dinjitetin. Sepse çapo i bën kjo qeveri dhe ja ka bërë qeveria më parshme, i ka marrë dinjitetin. Shiko, e di çfarë do thotë punosh për administratën publike, është krenari. Njerëzit shkollohen, përgatiten, e ëndërrojnë kur janë student, ti shkon në administratë publike, bësh në punën civil dhe të trajtojnë në një mënyrë skandaloze. Të detyrojnë të vish aty të numërojnë në për takime, të marrin si dele, të detyrojnë të bësh share dhe të bësh like, pra të hynë në jetën private. Do të thënë, e gjitha këto nuk janë ato që kanë ndërruar në punësit civil. Që ne po luftojmë edhe për ta. Kështu që jam i bindur që vota për ne është vot për ta, është vot për shtetin shqiptar, është vot për konsoliduar pensionistët në takimet e tuaja në terren, takime elektorale, si bindni ju për votën e 11 majit? Çfarë u thoni pensionistëve? Shiko, padyshim ai që vjen në takim është i bindur. Ka një arsye pse vjen. Mirë, po ata janë një kategori, ata janë në hall më të madh, se kush është misioni? Ata syt i kanë nga rritja e pensionit. Jo. Meraku më i madh që kanë pensionistët sot është ikja e fëmijëve. Padyshim pensionet janë pasojë, sepse ikja e brezit ri është ikja e kontributësve në sigurimin shoqëror. Është shpërbërja ose ndarja e familjeve shqiptare. Ata, siç thash, janë 200.000 pensionistë që jetojnë vetëm. S'ka njëri që të çojë një gotë ujë. I shohin fëmijët nga WhatsApp-i, i shohin një për mbesa që i rriten nga interneti. Si do kontriboni ju për ta? Tani, duke shtur rrjetin e Merimangës. Shiko, unë jam akademik.
në krye të shkencës në Shqipëri është ish ministri i Partisë Punës. Pse është më i zoti? S'ka pas 34 vjet këtu të rinje të reja të shkolluar që mund ta drejtonin shkencën në Shqipëri. Po, ka Një pas. Mira Murati për shkak që të vinte këtu. Ç'a ndodh është që është rrjeti Miri Mangës që fillon ke parlamenti, sepse u mblot parlamenti për të shtuar mandatin Skënderit Gjinushit. Ka të rinj që duan të merren me biznes. Si lënë ata? Gjergj Luca me që e kemi përmendur herë tjetër, po Zamir Mane, po Çet Kastrati, po Vilma Nushi, këta janë. Kushdo që do të bëj biznes, do duhet punoj për këta, sepse tregu është i kapur. Sepse kanë një qeveri që punon për ta, kanë një parlament që bën ligje me porosi për ta. Siç e pam kur doli skandali i Ilir Metës që shkëmbente një ligj, domethënë për Zamir Manen me një vil. Tani, nëse prindërit i duan fëmijët këtu, duhet që këtu ne të krijojmë shanse barabarta, por ne nuk mund të krijojmë shanse barabarta pa e shbër dhe pa e shturur këtë rrjet merimange Po mirë, që fillon nga Po i parlamenti. hyun më thellë analizës së votës një pensionisti. Ata thonë, ose i thonë të tjerët ndoshta që këta të rinj mund të marrin një numër të mirë votash, po nuk mund të vinë në pushtet. Të paktën që këtë herë. Një analizë me këmbë në top. Atëherë pse ta çojmë pse ta çojmë ne votën në dëm, thon ata, sepse këta edhe nëse hyjnë në parlament, nëse nuk qeverisin, nuk bëjnë dot gjë për ne. A kap kamera këtu? Po, kam drejt ja. Kjo është ta çosh votën dëm. Pra, kjo është popullsia e Shqipërisë. Ne do të them popullsia e Shqipërisë nën qeverisjen e këtyre që janë sot në garë, Rama, Berisha, Meta, ka shkuar nga 4 milion banor në 2 milion banor. Kjo është votë dëm. Pra ta çosh votën për këta, është votë dëm. Është votë për ata që kanë largu fëmijët, është votë për ata që i mbajnë fëmijët larg, është votë që të vazhdojnë fëmijët të rinë larg sepse këtu s'kan më perspektivë. Kështu që kjo është votë dëm. Kjo është ta djegësh votën, dhe kjo është të djegësh perspektivën e të rinjve në këtë vend.